në finalistët, tashma dhe të prend, pra, dy skuadra u takuan, 86 me 6, art motion, shonë tane aksionin, Rugova, dënton dhe shënon, pikët e para në ndeshje, dyja marrë topin vrështarët, ise Danas, Ivan Koljevic, pasimi për Danas, i cili shënon, sremi 16, Washington, shënon. Donas provon gati zdoca, tre pikësh. Vizje fantastike dhe ti lirë, Fels, John Locke, për dreshe, realizon. Washington, tentimi ti shënon, në e përsi për erë të parë. Rugova. Rugova, pasimi për Mavjan. Shohem me sirin, gjuar e repar nuk shënon, për Milson, gjuarim Musa Mala, ziton që gjuarim nga distanca, Musa Mala nuk realizon, por aty është me vjeni. Dënëns, shkon dere në fund dhe shënon, 18, 14, rikëthe dhe mërësia për Washington, Dënëns, Musa Mala, tenton dhe shënon, dyshe ishte jo treshe, është këtë i vijen Muson. Fels, qëfar asistimi ti për kontre. Washington, shove fëqesha Marinqa. Kontre, bukur i bënd të gjitha atje, liru. Si mi ka buar e marit omin vendaset, shohem, ja të ne shohem. Po i pasak, Mikaj. Dardan Berisha, as Dardani nuk qëllon për e pak. Berisha. Dardan Berisha, qëfar pasimi ti në thelsi për avantaj për vendësit. Dënës, e vjedh tobin atje, Arjan Qalloku. Per, e kontroluar nga vendësit Ivan Koljevic, për kryshe shënon. Kështi vendësve. E pak, gjojtje në edo kryziut. E përfundon pjesa e përfundon. Dardan Berisha, Godfrey, meri bënd të gjitha rinë që e pak tërcimin e Mawen. Va këpasim për Dardan Berisha, një cili Mawen. Danans, vizje fantastike ty. Qalloku, provon nga distanca, gjojtje pasakt, Max Vash i këton. Shojnë shpejti, foqeshëm, deportiv fan. Bërës pijane këta rritë që të shënojnë pikë dyshifrore. Dhe fys Rugova e po të ndëruar shikua, dhe primi i ti, Dënans, Dënans gati skonë, Fels, Maxwell, shënë, gotër rezultati, Dënans, Mawen, e, Rugova, Qalloku e të ndobin e loj, e shojmë, Washington, Fels, për tre, gjuar Fels dhe Rugova, më i larë në gërësim si sa Fels, Ivan Koljevic, për tre, shënon, asnjë treshe e shënuar, Ivan Koljevic, Mawe, nërë dhe kunder, bukur, shpëton topin, Qalloku, vënohen të gjithë, shënon, arjen që, në ndalët paksa Ivan Koljevic, për Fis Rugova, në cili shënon, gjysen nga kylojtar, një plus avantaj për pejanët. Fis Rugova edhe Fisi për tre. Donas. Donas! Dardan Berisha. Pasimi për Godfrey. Pozita ideale. Gjuajtja jo, edhe njerë Godfrey kësoj rave.